Përshëndetje, atëherë fillojmë puntatën e radhës. Si gjithmonë, të ftuar kemi Zotin Ismet. Për këtë javë, kam thënë se jemi këtu. Për këtë javë. Edhe kë po më vjen zanati. Po do të kisha bërë shkollë. Fakt po kohën nuk e kemi, e kemi filluar. Dhe atë është kënaqësi për kaq sa më thon. Sot po shoh që kemi artikuj të tjerë. Atë sot do të bëjmë një mëlçi veneciane. Mëlçia veneciane bëhet me qep, me gjethe dafine, me urdra. Tani mëlçia ka shumë vlera ushqyese. Për kuriozitet, ato venecian, gjethe të dafinë, ku mjellin ata mos, vetëm kanale me ujë kanë. Po mëma pëse... Venecia ishte për anërin gjithë botën i mëjë mëvi. I vinin prodhimet. Normale. Na e gjithë bota. Dhe... Mëlçia ka vlerat më dhaja ushqyese për organizmin e njeriu, sidomos për ata njerëz që janë anemik ose janë të pafuqishëm. Se jo të gjithë anemikët ose të pafuqishëm janë anemik. Ka plot persona që janë të pafuqishëm dhe mëlçia në fitrat e saj ka vlera dhe ka proteina të papara për këtë lloj smundje. Kur keni qenë të vegjël, mbani mend që prindrit na jepnin shpretkë. Po, thonin që shpretka, madje duhet të hangër gjysmë me gjallë. Mirë, mirë, ata hanë edhe të gjallë. Në fshat kur kemi qenë atje, mbaj mend që kur e çanin qengjen, sidomos qengjen, e hapnin dhe ata barinte hanin ashtu siç ishte. Siç unë kur kam arritur se u vesme për kuriozitet tash të bëj pak bisedë, unë kam arritur për veterinar. Aha. Prandaj unë mbaj pak vesh natë. Përja e mishit. Gjenge i vetëdijshëm për ato, por. Pedagogët e mi, kur thernin në një kafsh vogël, në një vitsh të vogël, dhe qka, qesën e tëmësit, të paqë... Po, e kalonin... E di dhe këta, po, më dgjo. Dhe nuk e di arsyë. Këto janë... Dëgjoni ju në familje, këto janë të rrezikshme. Nuk janë aq të thjeshta sa ne i themi. E mira është t'i eliminojmë këto gjëra. Nuk ka prova me organizmin tonë. Një mëlçi ose një shpret, përmban dhe ajo, mëlçia është filtri i gjakut, përmban dhe ajo përbërësit toksik brënda, që ne mund të pësojmë, së do mos mëlçia në qofë se nuk është e freskët, e therur në ato momente, duhet kaluar dhe njëherë në një frigorifer ngrirës, që ajo të vdesin gjithë mikrobët që ajo ka brënda, dhe pasaj duhet konsumuar. Ju lutëm mos i provoni këto që ne temi, sidomos që është kjo e tëmpti dhe ajo e shpretkës që tani ashtu të gjallë, por piqeni, gatueni dhe i konsumoni. Ne vërtet i kemi parë këto, por njerëzit atëherë nuk kishin kaq informacion sa kemi sot. Sot vërtet mund të shikosh në internet ose mund të futesh në YouTube dhe mund të marrësh informacion të detajuar për këto gjëra. Ne shikojmë mjek popullor ose që në një moment ai e nxjerr që ky produkt është shumë i mirë dhe pastaj kur shikojmë që mbas disa viteve ka përfunduar shumë keq. Prandaj ju merrni receptat që duani dhe ne si shkollë të detyrë kemi që ju t'u japim recetën ashtu siç duhet ta hani dhe siç duhet ta gatuani. Meqense kemi një recetë vëlçi veneciane, mendoj të bëj pak histori, duhet ta keni parasysh se shumë qytete shqiptare kanë qenë për periudha të gjata nën qeverisjen dhe sundimin e Venedikut. Në normalisht. Për shembull, sidomos Shkodra, ardhen nga Drishti, pikërisht Drishti, që ka pas një nga statutet më të vjetra të Evropës, e të Ballkanit, e atë statutet e Drishtit, ka qenë i qeverisur nga Venedikasit. Po. Edhe në kohën e Skënderbeut, edhe pse Skënderbeut. Po, normalisht, Shkodra u la e Venedikut. Venediku mbante Drishtin. Edhe prandaj këto receta ne i gjejmë sot edhe në krahina të ndryshme të Shqipërisë. Atëherë njëkohësisht kur Zoti Ismet po ju bën historinë e Venecias ose Venedikut, unë po filloj me të pasuruar qepën. Ashtu. Prandaj them që ne e gjejmë mëlçin gatuar në Shqipëri, sidomos këtë lloj recete, në Tushemisht, në Pogadec, në Kosovë. Jo, kanë në gjithë Shqipërinë, në gjithë Shqipërinë. Ne gjejmë të gatuar mëlçin me këtë lloj recete, po e i kanë gjelë veneciane, sepse... Atëherë, me qa kam lexuar dhe me qa kam studiuar në Shqipëri, para kohës komunizmit ka pasur një kuzhinë shumë të pasur. Dhe mbas periudhës, do në periudhën e komunizmit,
larmia e kuzhinës dhe u cungua pak, por basi ra komunizmi. Sepse në komunizmit ishte ajo periudha kur nëse do të gatuim diçka me mish, shkonim tek dyqani i mishit ku shkruan te mish dhe gjej brenda vetëm kasapin. Vetëm kasapin vërtet. Kurse dikur shkruhej kasap, gjej brenda gjej mish. Po. Kishte ndryshimi i periudhave të ndryshme. Atëre, procedura që ne do bëjmë është do kavërdisim qepën, do shtojmë mëlçin e prerë në kubik. Më pas do shtojmë pak spec. Do ta shuojmë ato me verë të kuqe dhe do t'i hedhim, më falni se harrova të hurdhrën që është kjo është pikantja në këtë ushqim, domthonjë që hurdhra është e domosdoshme në këtë recetë. Se ajo i jep aromë dhe i jep, si të themi, është afrodiziak hurdhra. Në bashkëpunim me mëlçinë, ajo na jep dhe më shumë kalori në trupin tonë. Të rikë të fjallin në afrodiziak, uroj që ta dini, më së mbënit ju a përkthej. Jo, mund t'ju a përkthej, se... Jo, më vjen pak zjarë. Jo, ka familjar që... Afrodiziak janë ushqimit të nëzisin e dëshirat... Po, dëshira seksuale, s'ka, nuk është zorë. Sa përdoj e thoni ju brezirin? Po, normalisht, ora është një diçka që... Nuk ka më turp sot, kur fëmijët në shkolla mësojnë edukatë seksuale, nuk ka më turp. Nuk... Pra, hurdra është një ushqim afrodiziak. Hurdra, speci, qepa, nuk duhet të mungoj nga tavolina. Nëse nuk duhet të mungoj. Atëre, si fillim, ndezim zjarin. Po, s'ka jetë pa zjarë. Pa zjarë, s'pun pra dhe e ka e. Zjarë dhe me zjarë. Atere, shtojmë vajnë e lirit. Ju do të toni, ke marrë dhe vajnë e lirit, ke marrë dhe gjallë. Atere, vajnë e lirit do në shërbej për kavërdisjen e produktit. Dhe, sepse, nëse ne do ta kavërdisim me gjalp, gjalpi ka vetin që të digjet. Të digjet. Në, sepse është gjalp i freskët. Kurse vaji i ullirit, na i kavërdis ushqimin shumë më mirë. Dhe në fund fasë, mbasi kemi mbaruar me kavërdisje, do t'i shojmë pak gjalp që ai të bëjnë lidhje në produktit. Këtë doja thoja sepse ka shpesh raste që shoh në përkushinat të ndryshme që e përzijejnë vajin e ullirit me gjalp, në mënyrë që mos të digjet. Po normale. Dhe e përzijejnë me vajin e ullirit. Atëre, qepën do t'a presin trash. Po, shoh që është përgja trashe për herë. Me qëllim që edhe kubikët që do presim të mëlçis, do t'jenë trash. Me qëllim që qepa dhe mëlçia të lidhen me njëra tjetën. Ja pra, se do të marim vesh edhe kur qepa pritet trash. Se përgjësi unë kur gatuj, përpiqen të presa me olësa. Ne në për tavat, ku shërbim tavën në furës, kur bëjmë tavë me perime, kur bëjmë tavë me... Qepa duhet jetë trash, qepa duhet të ndijet kur e hamë. Kurse kur jam pasoj, se qa lasanjat, musakaja, pastiqe, o këto... Shkët e fasulje më bërë, se shqiptarët atë gatuj ma shumë se gjithë. Dhe të fasulje, të fasulje mirë është që ne të fasulje se shikoj që i kanë gjetu si lestësi, qepën e hedhin në tenxhere. Atëre, qepa në tenxhere të dashur miq, nuk ka vlera ushqyese, kur hidhet në tenxhere. Qepa duhet kavurdiset që të lëshoj vajin e të rik. Qepa, karota dhe në produktet të hurdra, kanë vaj e të rik. Vaj e të rik që bënë? Spastron zorët tona nga mikrobët. Ashtu, e? Po, nëse ne... Në karote nuk e dija të shamë. Të gjitha produktet që... Këto kanë vajin e të rik. Atëre, marim dhe hurdrën. Edhe hurdrën e presim në mënyrë të tillë. Që kur ta hamë, ta kuptojmë që po hamë. Tari, është edhe punë kohë, e? Jo, kemi kohë blonde. Atëherë, gjithmonë kam marrë dhe, kam pas ditur, bas e gabin, që hudra hidhet në gjysëm skuqje të qepës. Pra po, e në pjesë të skuqjet ma shpet. Po, normale. Dhe hudrë mund të hedhëm dhe në fund të ushqimit. Do në, kur bëjmë ato makaronat për shumë, kur bëjmë makaronat me salt domate ose me domate freskët,
Përveç që ne mund të nisi me ka urdisje në një kokre urdre, por urdrën e eqim dhe urdrën të freskët tak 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 prej rrodhë, me pak vajullirja edhim nga lartë dhe ajo mera aromën dhe në vërtet aty hanë vlerat që ne kemi përfituar. Atere. Që në këtë moment e shku që qepa zbutur? Po, që në këtë moment, sepse qepa e zbutur. Dhe diku është më e mira, se kërpudha nuk ka, ajo, mëlçia nuk ka nevojë të rrijë shumë shumë në zjarë, sepse sa më shumë të rrijë, aq më fort bëhet. Po. Ne duhet t'i japim fikës pjekje në durë, të ardhisje në durë. Të, ma mërë mëndje dita bësh të. Po, po, po. Këtimi kështu... Këtimi pa, të shikoj një. Jo, e bëjë, por në përgjësi, gjysmën e vëllë poshtë. Lere, përse. Lere. Unë e bëjë. Por gjysmë ushimi të verë, dhe ta shkë normalë. Atere. Përdoj lukë të drurë. Unë. Atere. E mira është me lukë druri. Mos shikoni ne që mundohemi të bëjmë këtë loj procedure. Ja, dhe mëlçia që ka prerë në shokë në kubik të të më dhenjë të prashë. Atër. I shtojnë dhe i dhe? Pak. Marim pak spes të pujë. E shtojmë nga të. Leta dhe njërë shumë. Njërë mare. Atere, qepa duhet të ka urdiset, por jo të na digjet. Se kur qepa fillon dhe digjet, na i prish aromën e ushqimit. Prishien dhe aromën. Që vërtet. Mëlqia ndërkohë pjesë ka ndryshu një gjyrë, ka marrë një faqe. Dhe në brëndësi, ku është zbardhur, ajo në brëndësi po thuj se është pjekur. Sepse temperatura e ushqimit duke filluar nga jashtë, mi afton që ti të ketë në kontakt me produktin, me nëzëtsin, me zjarin, ajo fillon dhe vetë dhe tiu piqet brënda. Kur digjemi ne, në pak jemi djegur këtu, po shikojmë që dora në fryrë, sepse ajo vazhdojnë dhe... Vazhdojnë nga brënda. Nga brënda të digjet. Që njëtën gjë edhe produkti. Atëre, shkojmë kripën. E që të përgatujem me qepë, sa thënë edhe kuriozitet tjetër. Po? Dindu një qepë me emër në Shqipëri? Qepë me emër? Ha, në një ka hinë zonë që t'njët për qepët. A, po korësa, në dhëllisë. Qepët e drishtit janë me namë. Po, po, na i vërë drishtin. Sa që në shkodër tonë, ashtë zemru drishti e s'pona pësion ma qepë. Ashtë, do të ka qenë një zonë që është shuajtur, shuhet për prodhimin e qepëve edhe duhanit. Këto të prodhime ka. Jo, e di që duhanit më të mirë ka Shkodra dhe kjo është zona e Taraboshin duhet. Ka, Taraboshi ka drishti, ka Sheldia duhanit. Por qepët janë me nga. Dhe ma djetë të pësion me herë që shëfë gushrime që e, që të bësh dalimin e qepës. Normale, ato, dëgjon, unë kam një problem me qepën. Kur qepa që marrin tani në treg, më vjen një era erekeqe, era nitrat, era urea, nuk e di se çfarë vjen, nuk mund ta dalloj pikës, por e shikoj që vjen një erekeqe. Dhe unë atë qepë nuk ka, unë qepë tani po hap vetëm nga ato që në vinë, që marrin nga fshatët. Unë qepë në hasë modën,
Nuk u qenë qepa. Edhe ne kemi dalë të prej 4 kavolë i gjatë gjithë. Marim verën e sheshit të zi, kabernet, dhe e shuar. O, dash ka gogja, po kujtë një gotë dhe. Po, normalisht, se kemi dhe gogja produkt. Atëherë, në momentin që kemi hedhur verë, duhet ta lëmë për disa minuta. Sa të avulloj alkoli i verës, dhe të marrë shijen e verës. Ja, ta shti qepë u shkrije gjitha, unë e kisha frikë të prejresh në kubika që më dhejnë. Jo, aje do të shkrije dhe do të lidhet me mëlqirë në mënyrë më perfekte të mundshme. Atëherë, si që shikojmë, unë mëlqia ka filluar dhe po bën atë kremin. Ne, tani ka ardhë momenti që t'i shtojmë gjethen e dafinës. Edhim dy gjethe dafine, për arsye sepse gjethe dafine që kemi tani janë të njoma dhe ato lëshojnë shumë aromë. Kurse në qofë se i keni të thata, mund të shtoni 3 dhe 4 gjethe. Në përqen, që keni një pasuri e rëzash të freskë të? Po, gjo, guzhina këtë ka, duhet të lundroj në botën e erdhëve. Duhet të sa më shumë erëzat të njohësh, sa më shumë produkte që t'japësh. Gjatë e në, nuk është të jemi një komp që shquhemi për përdorimin e erëzat, sepse ose ata mund t'i quim që abuzojnë me erëzat, janë indianët, kinesët, këta, do më thonë, në përgjësi aziatikët, edhe meksikanët pashtu. Atëre, më mirë të themi, ata janë më të informuar për normale, sepse gjithë jeta e tyre, gjithë jeta e tyre që në lashtësi. Gjithë jeta e tyre, kjo ka qenë. Ka kaluar në për erëzat. Në erëzat. Dhe erëzat në Europë kanë ardhë nga ato vende. Normale. Ka tregje të mëdha, tregje gjigante erëzash. Edhe në Stamboll. Për shembull, dafina dikur se ti duhet të di shumë mirë që dafina dikur përdorej për kurorat. Kurorat e lavdisë të sportistëve në olimpiadat e ndryshme. Ishte kuror lavdije. I vihej por edhe Romën e lashtë, edhe Greqinë e lashtë, edhe Liriri. Por tani është bërë goxha e konsumueshme në restorante, vaj dafinës, vaj eterik është një nga mrekullitë që kanë nxjerrë shkenca. Ashtu pse ta provojnë edhe si vaj dafinës? Normale, vaj dafinës është një nga më të mirë, do mund që ka shpëtuar me mira jetë njerëz është vaj dafinës. Ka të bëjmë me mëshkrinë, me frymarrjen. Pak vaj eterik, dafina është, po jo ta përdorim, gjetëm vaj dafina dhe... Jo, hajde t'ga përdorim dhe vaj dafina. Jo, nuk është t'ilë, është vaj esencial. Vaj esencial dhe mjafton një pik, mjafton një pik që të edhe me një gotë, ajo ka... Atyre, kemi mbaruar dhe qa tham, para se ta nxjejmë, du të shtojmë pak gjallë. Që të ruhe qëja gjallë, që të aroma. Atyre, ajo... Ruhet shqia dhe lidh shumë mirë produktin. Gjalpi, e? Po, normal. Atëherë, po ta shikosh salsa u bë krem. Po. Nga fush nga gjalpi. Atëherë, ta vendosim në pjatë. Ma me një pjatë. Tani nuk po dallohen më mëlçit nga qepa. Janë unifikuese pa. Normale, sepse lidhen ato me njëra tjetrën dhe njëkohësisht lëshojnë dhe shijen. A çfarë aroma? Aroma shumë e mirë. Kjo lloj arome që pritet njerëzit
Atëherë sugjerimi im për ju zonja të dashura dhe ju zotrinë se tani nuk ato vetëm zonja, gatuin dhe zotrinë në shtëpia. Është një mëlçi veneciane për sot. Atë duke falënderuar ju që na pat në televizion dhe zotrinë. Faleminderit. E mbyllim këtë emision për sot me përshtypjet më të mira për ju. Faleminderit që tani ditën e mirë. Ju pafshim nesër. Po, po. Jemi pranë. Data e radhës.